Mirëmbrëma, nderuar televizikues, ja ku jemi sërish në emisionin tonë Eko Puls, me mua Fatos Suçoni, si çdo të jente mbrëma, drejt për së drejti, duam të flasim për një ngjarje që do të ndodhë shumë shpejt, por që na intereson kujt më shumë e kujt më pak të gjithëve. Bëhet fjalë për aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Dhe kemi titulluar 1 milion pasagjerë për Vlorën tonë ajrore. Duam të flasim dhe kemi të ftuar në panel sot zotin Altin Prokonati, ekspert i aviacionit civil. Zotin Prokonati, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zotin Fatos, përshëndetje. Zotin Gart Sheu, ekspert i aviacionit civil. Zotin Sheu, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Zotin Zef Shtefni, gazetar dhe sipërmarrës i njohur. Zotin Shtefni, mirëmbrëma dhe mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mersi u gjej. Me Skype, ndoshta shumë shpejt, do të jemi në lidhje dhe me një ekspert tjetër të njohur të aviacionit ton civil, zotin Felix Baçi. Për më shumë le të ndjekim një insert parë që kemi përgatitur dhe pastaj do t'i kthehemi më njëherë pyetjeve me të ftuarit tan. A mund të ketë aeroporti ndërkombëtar i Vlorës për vitin 2025 më shumë se 1 milion pasagjerë? Përse jo? Kur rina si pritje për colli vjet 7.1 milion pasagjerë, shumica vizitorë të huaj, Vlora turistike aty i ka pasagjerët e vet. Dhe të mendor se studimi i lëvizjeshmërisë aeroporti ndërkombëtar të Vlorës i përgatitur 5 vjet më parë parashikonte vetëm 330.000 pasagjerë për vitin e parë të operimit, vitin 2025. Qeveria dha këto ditë lajmin se aeroporti ndërkombëtar i Vlorës do të përfundojë fizikisht ndërtimin më 31 dhjetor 2024. Ky është një afat i rëndësishëm i mbajtur. Nga janari deri në mars-april 2025, aeroporti ka fazën e certifikimit për fluturimet ndërkombëtare të tij. Aeroporti do të jetë mbuluar me panele diellore duke u marrë masa që të mos krijohen probleme me reflektimet e paneleve gjatë uljes dhe ngritjes së avionëve në aeroport. Pista e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës do të jetë gjatë 3.2 kilometra me gjerësi 60 metra. Aeroporti është i kategorisë 4E, një nga kategoritë më të larta në Ballkan, i aftë të përpunoj edhe avion transoceanik, për shembul nga Shtetet e Bashkuara për në Vlorë dhe anasjelltas. Terminali i pritjes dhe përpunimit pasagjerve do të ketë një hapësirë 20.000 metër katror e mjaftueshme për të përpunuar edhe 3 milion pasagjer në vit. Me këtë kapacitet të lartë që në vitin e parë të veprimtarisë, pritet që të dyja kompanitë që fluturojnë me kosët ullët, kompania Wizz Air dhe kompania Ryanair, do të operojnë krahas rinasit edhe në Vlorë. Prania e këtyre kompanive ajrore të fluturimeve me kosto të ulët edhe në Vlorë do të sjellë biletat përballueshme dhe oferta tërheqëse edhe në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Krahas punishtes së mirëmbajtjes së avionëve aeroporti do të ketë edhe Akademinë e Pilotëve Shqiptar të Aviacionit Civil. Zoti Prokonati, ndërkohë regjia mund të ndihmojë edhe me grafikun e parë që kemi përgatitur. Sipas qeverisë, aeroporti ndërkombëtar i Vlorës do të mbarojë së ndërtuari fizikisht, pra çdo tull, çdo gjë tjetër, pista e merall, më 31 dhjetor 2024. Pra praktikisht brenda 6 muajve të dytë të këtij viti. Ndërsa muajt e parë të vitit 2025 do të shërbejnë për certifikim ndërkombëtar të tij. Do të arrim që në kohën e dur ta kemi operues. Tani, pjesa e ndërtimit është një gjë që është e dukshme, e prekshme dhe ne shikojmë që atje punimet po ecin dhe kanë ecur goxha mirë. Kështu që afati që thotë qeveria më duket i realizueshëm. Mund të kapet si afat. Por ajo që më shqetëson ose që më bën të dyshoj pak është pjesa e operacionale e aeroportit. Pasi aeroporti nuk ka vetëm ndërtimin si ndërtim, ka dhe instalimin e sistemeve, ka përgatitjen e aeroportit, ka përgatitjen e të zonës rrotull aeroportit për pritjen e pasagjerëve të tjera, ka edhe stafin që do punësohet në aeroport dhe që do punojë në aeroport. Ka dhe certifikimin që do t'i bëhet aeroportit nga ICAO dhe regjistrimin e aeroportit nga IATA. Njohja ndërkombëtare. Njohja ndërkombëtare kërkon pasi aeroporti të ketë bërë harta dhe gjitha kërkon në dy ajrak, të cilat janë nga 20 ditë secila që shkon diku tek Gart 60 ditë. 2 muaj. Safit ti ha vetëm një ndërkombëtar. Kështu që të gjitha këto, nëse janë marrë parasysh nga koncesionari dhe nëse bëhen në kohën e dur, mund ta kemi pa asnjë problem. Po patjetër. Mund të bëhen paralel? Pra, po, edhe paralel bëhen. Mbaroj në janar
Gjeli vitit të ri, pastaj më një herë. Shiko, disa nga këto mund të fillojnë edhe para. Edhe tashti. Edhe më përpara. Shumë mirë. Se sigurisht kërkesa. Për shembull, shumë mirë që fitojmë kemi në garë këto. Hapja në një kohë, në një ditë caktuar. Mund të bëhen paralel ose filloj edhe nga përvoja personale që kam, edhe gjatë kohës së ndërtimit mund të bëhet gjysma e këtyre gjërave. Flas për pjesën operacionale, duke filluar që nga manualet, procedura, duke filluar që nga marrja e stafit në punë, trajnimet e tyre mund të fillojnë që tani. Flas, jemi në kohë dhe madje duhet. Ka dhe disa pajisje të cilat duhet të porositen dhe në momentin që porositen kërkojnë 6 muaj afat që të bëjmë. Për shembull skanerat po marr. Nuk e di si e ka zgjidhur koncesionari, po një skaner që ta porosisësh, do 6 muaj, do 6 muaj që të të vi. Po. Edhe tjetër operacional. Po. Që kur të duhet ty ta. Po, skanerat e sigurisë. Njëjtë është edhe sistemi i bagazheve, i njëjtë është edhe sistemet e tjera të aeroportit, duhet të aeroporti të porosisë të bëj gati edhe sistemet e tjera të aeroportuale, siç janë sistemi i DCS, sistemet e njoftimit të pasagjerëve, gjitha duhet të bëhen para kohe që kur të vi puna mos të ngelemi para të papriturave. Do të bërë, më falë, do të bërë të testimi orat për, ose si që thonë ndryshe, bërja gati e aeroportit bëhet testime të ndryshme, bëhen disa testime para se të fillojë aeroporti. Në qoftë se këto testime dalin, patjetër duhet provohen para se të bëhet. A mund të punojë si duhet, ai ka kapacitetet e duhura? Komunikimet e tëra, transmetimet e se sa raport i ri frimo, domthonë është gjë shumë e rrallë. Çdo gjë bëhet nga zero, çdo gjë bëhet nga zero. Kështu që edhe koha që mund të marri për kolaudimin që quajmë ne. Unë me Gjartin kemi pasur një eksperiencë të tillë me aeroportin e Kukësit dhe kemi pasur goxha, si të them, kontra tempo në gjatë bërjes sfida të në kohë, sepse edhe ai ishte realisht i ri frimo, pavarësisht se ishte ndërtuar përpara, po të pak në mënyrën e menaxhimit, oferimit, ishte me vërtet, ishte fringo, sepse çdo gjë u bën nga e para, përveç në aeroportin, nga aeroporti vjet, kanë vetëm 1800 metra pistë, pjesa tjetër është bërë gjithë nga e para. Që që e njëjta gjë, terminali u bë i ri dhe parkingu dhe gjithë. Zoti Shqepti, në ndjeshmërinë tuaj si gazetar, publicist, por edhe në dijet tuaja për sipërmarrësi, a do arrim ta kemi edhe për vitin e parë qeveria e ka thënë 1 milion pasagjerë që të përpunoj Vlora jonë, aeroportin ndërkombëtar i Vlorës? Tani, kjo është krye tema dhe krye pyetje. Para Altini dhe Gearti. Ja u dhash juve direkt kështu. Para Altini dhe Geartit, sa i përket anës profesionale, s'kam që them. Mua më shqetëson një fakt tjetër. Duke parë Kuksin, të dhem shpirti pak, sepse Kuksi ishte një investim shumë serios. Dhe Altini po thotë që patëm sfida nga më të ndryshme, të u bëjë një investim shumë i madhë dhe ku jemi. Atëherë, cila është arsyeja që duhet të presojmë ma beteksin me atë ortakun tjetër turk që ka? Po, është një kompani turke që ka marrë pjesë në dërtimin e aeroportit të ri të Stambollit. Kaq sofistikuara, me një teknologji kaq të lartë, le ta bëjë edhe 2 muaj edhe 3 muaj më vonë, se po kemi ngut, kemi Kuksin bosh atje. E kam fjalën që ne nuk duhet ti shtrëngojmë firmat e ndërtimit, se ndërtimi do në kohën e vetës pyt. Unë jam i fushës së ndërtimit dhe ndërtimi, betoni, gjitha gjërat du në kohën e vetë. Dhe po i bërë me nëzitim, do të bëjsh vetëm gabimet të mdhaja. Ne kemi këto ditë një ngjarje tjetër të madhe. Me datë në 30 është autostrada Kasharë, Thuman. Dhe unë s'kam parë dhe në sot në për botë kemi shëtit mjaftë që të banë spondat e urave ose të autostrades me rjeta me kasht. Shpresojmë që do të mbajnë, por më duket se bëhen punë me nëzitim dhe pastaj do të nga kostojnë shumë ma shtrejt për të riparu. Pyetja ju i ke 1 milion. Unë mendoj se nuk janë shifra të parashikuara keqë, sepse kur u fillua studimi fizibilitetit, u mendua për 330.000 pasagjerë në vit. Aqë para 5 vitesh, e? Edhe logika, trektare, fizibil, ta, okej, me 330 jemi në regu, jam vlenë bara qiranë se Kuksi, se Vlora është Kuks, se Vlora ka gjithë jugun, dhe s'kanë pëse të vinë shkarkojnë në rinas, kur duhet dalin logaritë, si tu është me kështë. Kështë kështë në palasë, duhet shkojnë në dërmije, himare, e gjithë. Kanë Vlorën aty dhe mirë. Okej, luks është pasja e sa ma shumë aeroporteve, është luks i malë. Që që nuk është se nuk duhen. Por problemi është që duhen shfrytëzuar, në gjitha investim Kukës duhet studiuar mënyra se si të vetë në punë. E njëta gjë në Vlorë, nëse themi 1 milion, pse mos tjenë? Së kemi është të dyshojmë se 7.1 milion kush i ndronë të në rinat. Shumë e drejtë. Që para kastratit,
ose për para bumit turistik, nuk jenë rëndë njëri që shkonë të kujnë menë që kemi ne, sa kemi se 250 fluturime në ditë. 250 avion, ujen dhe ullën. Ullën në ngritë. Ka në qëmë dhjetë dhe 250 ca. E kaluan dhe 250. Unë shpresoj dhe uroj që Vlora absolutisht jetë në këto shifra dhe di kaloj këto shifra 1 milion, sepse realisht unë shikoj që numëri turisteve nuk po bje, po rritet. Shpresojmë që do t'i mbajmë ato shifra dhe t'i arrimë. Zotë Prokonati, Zotë Isheu, letëzojmë së bashku disa të dhëna. Aeroporti kategorisë 4E, është në kategoritë më të lartë në Balkan? është kategoria lartë, Goqa. është kategoria më lartë. Më lartë. Jemi 3.2 km pistë. Ka 4F, po... Ka 2.7 janë... Ka 4F, po këto janë në Amerikë ose... Në mesme të cilat kanë fluturimet ato transoqeanike, që i thonë, po në fakt janë fluturimet të gjata. Transoqeanike është vetëm për lundrimin. Nuk përdoret në aviacion. Pra kemi wide body, narrow body për avionë dhe nuk ka transoqeanike. Thjesht ta saktësoj këtë. Jo, e drejtë. Nuk është shumë gabim, po thjesht është një term që përdoret në lundrim, jo në aviacion. Është vendolja më e mira e mundshme, do më dhe që mund të na vinë nga të katër anët e horizontit, linja, avion, të të shu? Si vendolje... është e mirë? është e mirë sepse ka... Se ne e dimë se që problemi ka kuksi, do më dhe... Kuksi vetëm nga një kramu të jysh? Mirë, ajo është pjesë e operimit të ullis avionit, kurse si vendodhje, Vlora është strategjike, sepse ka komplet sezonin turistik nga prilli apo nga marsi, deri në nëntor, aty ke turista pa fund. Fatos, nëse më lejon, zona më, po them, më e populluar e Shqipërisë për momentin pas Tiranës. Pra, zona e Fierit, e Vlorës, e Lushnjës, e Beratit, janë aeroportin ndodhet në mund në qendër të tyre, po themi. Kështu që ka goxha të ardhura, flas popullsi vendase, dhe plus turizmin duke lidhur me Vlorën, tani që u bë dhe tuneli, dhe është edhe më afër edhe jugu, dhe është edhe më afër mend, qoftë edhe në logjikë ekonomike, qoftë edhe në logjikë të fluturimit, që më mirë të zbresësh në Vlorë ndonjëherë sa në Tiranë për kur vjen fjala për sezonin e verës. Po, faleminderit regjis, ja ku na dha edhe pamjet e fundit, me inspektimin e fundit të kryer nga qeveria, se si duket, si tu është pjesa, një pjesë e mirë ku përdurtohet në Vlorë. Zoti Shtefni, a ka shumë lidi organike, si dy vlezër si ames, tuneli Llogorasiu për mënd, do shta edhe këto akset e koridorit blu, në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës? A tjeder janë damar furnizusat, normal që po, se nuk do të shkojnë vetëm në Vlorë turistet, do shkojnë në Rinsarand nga Johan. Shopim edhe punën e jashtëzakonshme të bërë. Arterje që lidhin aeroportin, pa diskutim që tuneli lun një rol jetik për të gjithë turizmin që përqendrohet në zonën e jugut. Dhe më shoj edhe njëherë kësaj, në që ose gjendja është e tilë, dhe më thënë sot, dhe themi që për 6 muaj do të bëjmë me standarte. Unë i themë, mos ungutni. Pjesë e zonës ku do bëjt aeroport? Mos ungutni, mos ungutni, sepse fushpamja e ullje e ngritjeve e shiet, se është spektakulare, shumë e mirë. Unë i kam zbritur disa herë në aeroportin e Barcelonës, kjo është akoma më e mirë. Akoma dhe më... Po, Barcelonë e ka në bregdedit e ka po. E ta të bukur, fushpamja, ke hapsirë. Ka hapsirë. Absolutisht është e bukur. Edhe të gjithë logistika, rrethe për qarë, ka fërsia më dhe stradën 10 km, me qytetin po ka që nuk është e largët, kështu që janë të gjitha testet, të gjitha... Tu duket pak edhe më mirë ke pjesa e... Po, të cilësit janë shumë të bugrë. Ajo që i më shoj, të bëjmë punë cilësore, të mos në ngutimi me presu firmat, ma betekës që ka shumë përvoj, që... Kanë të këtuar... Zonën VIP, pjesën ndërkombëtare të Tashkentit, nuk është ndërkombëtare. Nuk kalon certifikimi, po nuk ndërtua si shduhet, se ka testime, është autoritet e aviacionit civil. Ato dojë të thoja të qëta dhe Zotit Shtjepni, dojë të ambështesja, mi fjallë që talëm dërtimin të eci me ritme të hapat e vetat të domosdoshme. Pra nuk mund të bëjmë, nuk mund të kapërcejmë faza. Janë fazat të cilat duhet të kaluar një nga një. Dëshira mund tjetë e madhe, ne duham që sot aeroportin tjetë gati. Mundësi ta kishim që këtë sezon, por do kaloj fazën e vetë, pasi
edhe asfalti që do shtrohet, edhe betoni që do hidhet, kërkojnë kohën e tyre që të koagulohen edhe të vinë në ato sasi dhe në ato përmasa. Kërkojnë të cilësi, standartet e tyre. Ato cilësi dhe standartet e tyre që të jetë ka kemi... plotësisht të drejtë. Mund të jetë edhe pjesa e fundit të vitit, mund të jetë edhe që është gati, mund të jenë hartuar hartat. Rabinaja, ose jo, edhe sepse nuk është vetëm aeroporti pjesa fizike. Jo vetëm struktura fizike. Po do bëhen dhe hartat e ulje ngrejtjeve, do bëhet prurja e mon seat and star që quhen, që ka lidhje me Alp Controlin, me kompaninë tjetër që ofron shërbimin e trafikut aeror. Kështu që nuk është se është vetëm aeroportin vetvete si ka shumë gjëra për të bërë. Si infrastrukturë për të bërë, po aty mund bëhen dhe teste ulje ngrejtje, mon nuk prek avioni fare. Pista mund tjetë ndërtime sipër, po avioni kalon sipër për të parë komplet manovrimin e procedurat. Për të provuar ato rrugët, si do hyet. Gjitha gjërat janë procese paralele, domthonë që do ndodhin deri në fund datën në prill apo në mars të 2025-s. Është vërtet spektakolare, ta shikosh, kuptohet kjo është një maket, por se si do të, pak shumë jetë në gjashmërinë, sepse është zona, se si do duket kjo... Po, kjo që të regohet tu mund tjetë një pjesë e projektit final që mund tjetë në basë 2-3 viteve se aty do punohet në vazhdim, se është me faza. Kjo është e rëndësishme, pra është faza e parë, është faza parë, do jetë operuës, faza, po, do jetë operuës me një terminal që mund tjetë duke u ndërtuar minimal për të ofruar shërbimin në basë nuk e dishkate 20.000 metra katror terminal, po. Dhe pasaj mund të ketë shtesat tjera që do vendosen... Shpesoj me dhe me një trafik të konsiderushëm. Aty maj se kam informacion do ketë edhe shkolla të aviacionit. Mund të bëhen angare të mdhenjë nga ana paralel me pistën. Mund të ketë zhvillimet të tjera, kargo, po, apo... Shumë përmasor, do më tënë me shumë... Shumë dimensional si aeroport, do ketë disa aktivitetet të ndryshme, më kujtoj dhe Gerarti si përfaqen, mbaj mend që në aeroport në Kuksit, terminali ka qenë 18.000 metra katror, pra në ato përmasa dhe ishte fillimi. Por... I njëtë ka qenë dhe i rinasit diku në ato përmasa, diku tek 20-25 në fillim, dhe tani është zgjeruar dhe zmadhuar goxha. Pra janë bërë me faza. Edhe aeroporti i Rinasit nuk ndërtua terminali, flas, pjesa terminali nuk ndërtua brenda ditës, ka qenë me tre faza. Pra, ne mund të kemi aeroportin gati për të filluar operimet, që në afatet që themi, por mund të jetë vetëm një pjesë e tij. Dhe më pas, pastaj shtohen pjesa e terminalit, se pista dhe taxiway bashkë me rrugkalime do jetë një gjë e cila bëhet që në fillim. A mund të shërbej aeroportin ndërkombëtar i Vlorës për të shkarkuar një pjesë të trafikut të Rinasit, zoti Progonati, zoti Shehu, edhe ju zoti Shtjetni, kemi folur shpesh që Rinasi, rekorde pas rekordesh, po duket sikur po mbingarkohet gradualisht? Për mendimin tim, periudhën e verës do jenë konkurencë me njëri tjetrin. Do i ngeli që 4 i Rinasit, do i marri disa pasajgjerë, që aktualisht ulen Rinas dhe edhe drejtojnë për njuk të vëndit. Kanë zakonisht turistët. Turistët. Turist polak, që mund të duhet të vinë direkte në Rivjerë. Po, fix, që mund të vinë direkte në Rivjerë. Edhe qarterin e sjellin në Vlorë nuk ka nevoj të që nga Rinasi, pastaj të bëjnë dhe 2-3 orë. Pani për t'i bërë pak oponens nga artit aty. Po, të lukën, ne përta ju kemi marrë, jeni ndër specialistit më kërë që kemi. Aeroporti i Rinasit ka një bazë pasagjere stabil. Është aeroporti i kryeqytetit, ka pjesën e njerëzve të cilët banojnë në kryeqytet, edhe shumë nga emigrantët tanë kanë shtëpitë e tyre në kryeqytet, qeveria ndodhet në kryeqytet, pra fluturimet që bën qeveria, bizneset e mëdha kryesore ndodhen në kryeqytet, kështu që aeroporti i Rinasit të bazë do ta ketë. Flasim për pjesën e turizmit, pastaj dhe turizmi po flisim. Pjesa aty thot aty po thon gjatërës, do bëjnë me njëri tjetrin, por nuk e di. Aty do të ketë një konkurrencë midis saj, po besoj që për shembull zona e do të filluar nga Fierje, poshtë do afrohen në Vlorë. Do të pëlqej më shumë Vlora, pasi është shumë ndryshe. Është pjesa jugut, është më afër, pra ti ke ardhur për pushime, nuk do të humbasësh kohë rrugëve. Zbret në Vlorë dhe shkon direkt atje ku ke prenotuar për të bërë pushimet e tua. Dhe kjo do jetë... Zoti Shtjetni? Unë duhet të kujtoj vetëm pak vite për para. Lutëm. Kemi pas dy ngerë që të mdha. Kompani kineze me një kontratë që ishte penalizuse për Shqipërinë, që nuk lejonte aeroportet e tjera të operojnë, ose të ndërtohen fare. Ashtu është. Që ishte penalizuse me marrjen nga kastratit të administrimit të aeroportit,
qeveria ndroi atë kontratë dhe u bë mirë në të gjitha drejtimet. E morën shqiptarët në dorë administrimin e aeroportit vet. Mori frymën e aeroportit, është sigurt. U bë çdo gjë në mënyrë trufeshme, u zmadhu solli të mira nga gjitha anët. 100 milionë euro investime. Pra, u ndërtu Kuk, si pasaj tani po ndërtohet Vlora. Shpresoj që Argjadri gati për Shkodrën dhe pjesën e Veriut tek aty është akoma më gati, sepse vërtet janë gjitha mundësi që të bëhat edhe ajo. Por nga ana tjetër, do mos harrojmë se vetëm si pasojë e korrupsionit madh që ka pas politika shqiptare përpara, shqiptarët i blenin biletat më shtrejt se askush. Aeroporti më i shtrejt i Evropës deri ne nuk kishim shanse. Ne kishim shanse me në hyjmë në avion. Deri në 2018, së bashku me Budapest. Avionat ishin karroca. Kur unë ultoja nga Praga në Venecia ose e kundërta me 50 euro askush më besonte. E ishin këto low cost që erdhën këtu. Po. Që unë hypja atje, s'kisha lëvërdim me marrë makinën. Kështu që tani... Se çmimi më i lirë, ta quajmë shumë, kërkojmë vjetë para 5 vitesh, në Rinas ishte 180, 200 euro. Unë lutesh atë, si ka mundësi... Ju flisin për një 50 euro. Si ka mundësi që nuk i merë Shqipëria këtë low cost, që kishin dhe flotat e reja, kishin flotat e mira, kishin Boeing dhe Airbus të reja, të dyja kompanit, Ryanair edhe Wizz Air. Po. Tani, shqyri kemi, dhe besoj se edhe në Vlorë do i kemi këta dyja kompanit, normalisht Kastrati që administronë Rina si do bëhet gjelos për Vlorën. Por këtë që konkurenca do bëj vetëm e vetëm mirë. Ashtu si shdo kisha frikë Vicerin të ishte vetëm, erdi Rajen. Kemi biletat me fluturimet dhe konkurenca dhe shpimet rritësit. Më të dira në botë, nuk e themi ne. E pot një investigim, artikul investigim. Edhe sa më shpejt, i them Ramës e edhe Gjadrin. Një mesazh publik në mënyrë që të kemi edhe për Veriun. Do dëshiroja të kundërshtoja pak në këtë pjesë, sepse ulja e çmimeve më shumë se ç'duhet krijon çmime dumping dhe ndikon edhe në transportin vendas që kemi ne në aviacionin vendas. Pra duhet të bëjmë kujdes edhe ul, po... Po shkojnë poshtë kostove, falimentojnë. Nuk shkojnë poshtë kostos dot, do mbash koston tënde, para dhe e dyta, ne kemi ullu dhe cilësine shërbimit në fakt. Po ta shikosh, kemi shumë vonesa nga kompanit aerore, sot po diskutoj që Wizz Air ka bërë disa vonesat të mëdha, mi fjallë, dhe në 20 fluturime në ditë, mi fjallë, edhe Ryanair... Dakor, jo vetëm tek ne. Edhe kjo pjesësht. Po kompanit janë të njohura në shumë vëndet botës, për mënyrën si funksionojnë që të vëndojnë nga njerë. Botën, po, mi fjallë, duhet të tregojmë pak kujdes, edhe pak oversight edhe nga... Bikjurje, shumë e drejtë kontrol, pasaj do i paguajnë pasagjerë shqiptarë. Pra do marrë një bilet më lirë, do të marrë shumë më lirë, po nuk do të përdorësh dot, sepse nuk e ku të fluturosh. Edhe kjo pjesë duhet parë. Lidhur me pranin e kompanive me kostët ullut në Vlorë, e kisha menduar si kryetem të pjesës e dytë, tani jemi në 3 minutat e fundit, po me gjitha të, miq, do doja t'ja u bëja një pyetje të tillë. A mundet që Vlora të bëjt interesuar dhe jugun e Italisë dhe ishujt e Greqisë? A kemi në imunësi, zoti Sheu, ajo që quhet në gjuhën tuaj teknike point to point, pra të kenë lidhje aeroportet e vogla turistike të ngjashme të zonave, Korfuzin e kemi afër, po ndoshta edhe në Italinë e Jugut? Udhëtime direkt e Korfuz Vlorë ose Bari Vlorë? Pra, lidhje të tjera. Mbase Italia po... Qaqe të shkurtra që uëmë tonë. Qaqe të shkurtra, po besoj se nga Italia po, po nga Korfuzi për në... Si zorë. Si në Vlorë, Vlora do jetë konkurencë me Konfuzin. Konkurencë e gjallë. Se Konfuzi aktualisht sjell prurje që vinë Sarand me këto varkat apo me tragedet. Feribote. Dhe ndërkohë që në base nga Italia mund të ketë fluturime direkte. Që mund të bires kam vështirje me aeroportin e Vlorës. Unë mendoj që Vlora do filloj të hapi dhe këto klinikat dentare, kam përshtypjen, do filloj turizmin dentar, apo do filloj... Një pensionisti joni, mik me i pensionisti italian, a i përpriste ditën që do hape aeroporti Vlorës, dhe tha, e kam shumë të keqe, kam probleme që rije presë e këto gjëra, nga Rina si të shkoj, sepse a i adhuron, është një fshatë piqerasi në ju, edhe shkon 3 muaj rri vetëm piqerasi. Edhe thot, po, në bunet. Edhe thot, aman të bëhet kjo e Vlorës për gjysëmore, digjoj edhe për logoran, edhe thot, shkoj kja i fshati e ndrave të mija. Në gjykimin tënë, një minuti e fundit, minutaj i fundit i pjesës e parë. Kemi mundësi që të tërheqit, të thithi,
ose si quhet në gjuhën e këtyre teknicienëve tanë të mrekullueshëm të aviacionit ton civil, pra të gjeneroj vetë, të pjell vetë trafik? Sigurisht që do mbështetet kryesisht te trafiku vetë. Unë parashikoj që me Italinë të jetë si ponte aereo, si thonë italian, po, si ura aerore, që do lidhi barin edhe... Do ngjisje, do ngjisje se mirë në... Do ketë fluturime të gjitha orët e ditës. Si pun magnete, dy magnete. Po, po, po. Unë me Italinë e shikoj jashtëzakonisht fluksin e madhë. Po si. Kurse me Greqin, mendoj se do e spostoj turista që janë njës nga Greqia, do e spostoj sakë të i pojo që do. Urojmë. Atëherë, aeroporti ndodhet midis të dy këtyre destinacioneve që përmendët dhe normalisht po varet shumë nga marketingu i kompanisë që do menaxhojë aeroportin. Në qoftë se do ketë një zyrë marketingu shumë të mirë, mund të shtoj edhe më tepër se ka. Do flasim edhe për këtë, ndoshta edhe për rolin e qeverisë vendore, bashkisë së Vlorës, që është, duhet të jetë atje, është aeroporti i saj tek e fundit. Por të gjitha këto pasi të marrim pak minuta pushim për mesazhet publicitare, do t'i kthehemi më një herë pjesë të dytë të bisedës sonte.